Gjërat kanë ndryshuar pas skandalit që përfshiu javë më parë reperin Fero dhe Arbenita Ismailin, bashkëshorten e tij. Pasi doli nga para burgimi, Fero bëri të ditur se kishte hequr dorë nga muzika dhe se do t'i përkushtohej fesë islame. Së fundmi ai ka qenë i ftuar në një emision, ku ndër të tjera ai ka treguar se shpenduar për të gjitha veprimet e këqija që ka bërë. Nuk është turp me kërku falje, por turp është që të përsërisësh gabimin. Ju kërkoj falje të gjithë njerëzve që u kanë bërë padrejtësi, tha artisti. Teksa gjatë intervistës ju kërkoj falje të gjithë personave që u ka bërë padrejtësi, Fero shpresë të tani e do bashkëshorten e ti 200 herë më shumë se sa më parë. E kam dashur nënën time, e kam dashur familjen time, do shtë nuk kam ditur se si të stili me familjen time, me nënën time dhe njerëzit, por islami tani më kam mësuar që të jem shëmbullor, tani që kam kuptuar fen. Nëse nënën time e kam dashur një herë, tani e dua 100 herë. Nëse gruan time e kam dashur 2 herë, tani e dua 200 herë. Nëse babin time e kam dashur 3 herë, tani e dua 300 herë. Çdo njeri që kam dashur një herë, tani më ka rritur edhe 100 herë dashuria për të, është prehur Fero. Ndër të tjera, artisti refeus se ditën e tretë të qëndrimit në para burgim, ai është udhëzuar nga Allahu që të bëhet predikues i fesë islame. Unë jam udhëzuar në burg ditën e tretë. Allahu më ka udhëzuar në burg, tha artisti.